Në spitalin infektiv, të paktën sipas informacioneve që kemi, po marrin trajtim 120 pacient, po ajsa janë dhe kapacitetet normale të këtij spitali, ndërsa 27 pacientët e tjerë po trajtohen në spitalin COVID-3, i cili u hap dhe dedikuar rasteve të reja, të cilat po shtoheshin dita ditës, por edhe nevojës së pacientëve të rinj, të cilët kishin nevojë për të ushtruar në spital dhe për të marrë trajtimin e duhur. Sa i përket të pacientëve të cilët janë në gjendje më të rënduar, ata fillojnë të marrin trajtim dhe janë intubim, pra me oksigjen në repartet e dedikuara të spitalit infektiv dhe gjendja të paktën sipas mjekëve paraqitet e normalizuar, por dit pas dite kemi parë që numri viktimave ka qenë mesatarisht nga 2 deri në 4 viktima, kështu që shifrat janë në rritje dhe le të themi po shtohen dita ditës ndryshe nga çfarë ishim mësuar nga raportimet që ne kemi bërë gjatë muajit të verës apo edhe fillimit të muajit qershor. Me shtimin e rasteve janë shtuar dhe familjarët me qese në duar pranë spitalit infektiv, të cilët mundohen të sjellin për familjarët e tyre kryesisht ujë dhe lëngje, të cilat kanë më tepër nevojë. Ndërkohë ka filluar të shfaqet sërish mungesa e informacionit dhe mos kontaktimi i familjarëve me pacientët të shtruar. Disa prej tyre na referojnë se nuk kanë komunikuar prej ditësh dhe qëndrojnë pas dërgesës së ushqimeve, qëndrojnë edhe për të folur me mjekët. Këtu mram kar, përse në shtëpi ka 10 ditë. Për kështu, gjendje e sotme. Nuk e dinit që ishte infektuar apo dyshonit për grip normal? Nuk e dinim, po se kalosi gjithmonë grip normal, se si ishte nuk tjep të domethënë ashtu, shumë po, edhe gjendje të gërëndu. Si është infektuar? Ka pasur shenja në shtëpi apo keni sjell direkt? Shtëpi. Ka kalu pak në shtëpi, deri me këtë mungesë oksigjenit. Nuk ka qenë vaksinuar apo jo? Jo. Neglizhencë. Tani keni folur, si është gjendja? Mirë, mirë, po e përmirësim, oksigjen është. Ja, 4 ditë ka kalu në shtëpi, me ilaçet që jepte mjeku familjes. Ajo, duke u kërcu më shumë, u detyruam të asilit. Nuk ka qenë vaksinuar atë? Jo, pas ka lidhe, vaksinuar sa dursh, se do të shpoja jo prapë. Shoj që keni lule dhe ndedikim për bashkëshortën? Po, ta qetësojmë sa do pak shumë shpirtërisht.